Тогда шумить. Сот. Парламенти. Votoi Komision in Jaffa si një përpjekje të turpshme për të mashtruar shqiptarët se fajn nuk e ka Edi Rama ministrat dhe qeveritarët e ti që vjedhin ditën atë por fajn e ka korrupsioni të cilin ata me komisionin Jaffa do ta luftojnë. Nuk ka ironi, nuk ka parodimet të madhe se sa krijimi i komisionit me cilin Edi Rama duhet të bindë shqiptarët. Se nuk është ai fajtor për vjedhjen e qindra mira apo miliona eurove me cilat ndërtoj sarajet e ti në Surrel me parkun 5.000 metra katror. Por është korrupsioni të cilin ai do ta luftojë.